dhe themi. E keni parë vetë, e keni kuptuar që futemi tani zyrtarisht në verën e nxehtë, në verën e ndikimit të madh dhe mundësive që vinë tani e tutje. Është një muaj ku gjërat do të ndikojnë, sepse ky korrik për këtë vit është një muaj me peshë të madhe astrologjike, sepse nuk sjell vetëm ndryshimin e atmosferës, por dhe kalime të rëndësishme nga bota e brendshme familjare dhe emocione të mëdha të Gafores. Por në këtë drejtim, nëse përket Gafores, është dhe një nga momentet ose mundësitë që vinë në lidhje me gjërat që ka të bëjnë, por gjithashtu ka të bëjnë dhe me çështje të rëndësishme që lidhen edhe me çështjet ekonomike financiare, por gjithashtu kemi një ndikim shumë të madh, sepse energjia më e dukshme krijuese dhe të fuqishme në këtë aspekt. Muaji fillon me diellin në Gafore dhe Mërkurin ende në lëvizjen e kundërt, por në shenjën e Gafores. Kjo tregon se pjesa më e parë dhe pjesa e madhe që ndodh për korrikun është një periudhë me vendime të mëdha që do të diktojnë, do të ndikojnë dhe jo vetëm kaq, por bëhen më emocionale të momentit. Mërkuri në krahun e kundërt në Gafore na kthen pas në tema familjare, në çështjet e shtëpisë, kujtimet, bisedat, dhe jo vetëm, por dhe rikthimin e çështjeve të vjetra, por megjithatë duhet të mbyllim një kapitull të së shkuarës dhe të fillojmë diçka të re. Një nga momentet më të ndikuarat është fillimi i muajit, është i datës 4 korrik, ku Marsi takohet me Uranin në shenjën e binjakëve. Kjo është një lidhje shumë ndikuese, elektrike, sepse elektrizon shumë gjëra, ndikimin e punës ose disa gjëra në lidhje me vendimet të rëndësishme që mund të marrim, sepse binjakët lidhen me fjalët, informacionin, udhëtimet të shkurtra, kontaktet dhe teknologji apo marrëveshje. Kjo periudhë kërkon shumë kujdes në mënyrë se si flasim, si reagojmë dhe si i marrim vendimet. Më të ndikuar nga kjo energji janë 10 ditë që i parë i kësaj shenje dhe shenjave të ndryshueshme, që janë binjakët, virgjëresha, shigjetarët dhe peshqit. Por disa kjo mund të jetë një periudhë zgjimi, çlirimi dhe vendimi të papritur. Për të tjerët mund të sjellë nervozizëm, debate, ndërprerje komunikimi ose ndryshime të paplanifikuara, sepse nuk do të pëlqejnë mënyra se si do vazhdojmë tani e tutje. Data 7 korrik. Neptuni kthehet në lëvizjen e ndikimit të madh, në lëvizjen e kundërt, shenjën e dashit. Ky është një moment më tepër shpirtëror, sepse Neptuni në dash prek disa çështje që ka të bëjnë lidhje me punën, ka të bëjnë me karrierën ose disa padrejtësi që janë bërë në të kaluar dhe na detyron të pyesim veten tonë që themi apo ndjekim një ëndër të vërtet apo është një iluzion. Shtrohet pyetja. Dhe kjo do thotë mundësi, kjo do thotë një ndikim të vërtet. Ky ndikim prek më shumë në 10 ditën e parë shenjës së dashit, Gafores, Peshores dhe Bricapët. Mund të kenë një ndikim më të madh në këtë aspekt. Kemi datën 9 korrik. Dhe kjo është një nga datat më të vështira të ndryshimit të madh dhe të kohës, të mundësive, të rëndësive të veçanta që kanë bëjnë, por një kujdes të veçantë që kërkohet në këtë aspekt, por kërkohet vëmendje. Sidomos në 15-ditën e dytë që fillojnë gjërat më të ndikuara, sepse ka të bëjnë dhe me ndikimet, ka bëjnë dhe me ndryshimet të mëdha që vinë drejt çështjeve ekonomike financiare dhe gjërave të tjera që kanë ndikimin dhe mundësinë në lidhje me punën ose lidhje me disa çështje konkrete në anën e biznesit dhe të karrierës. Por gjithsesi është një nga periudhat më ndikuese për sa përket këtij muaji, prandaj kërkojnë vëmendje, kërkojnë vendime të rëndësishme të papritura që mund të marrim tani e tutje. Ajo që do të kemi një hanë të re që ka të bëjë shumë në lidhje me takime, lidhje me punën, lidhje me karrierën, sepse me datën 13 korrik, ku hanë e re që do të ndikojë, ndikimi fillon me datën 13, por ajo që do jetë drejt ndikimi i madh është në datën 14. Hanë e re në Gafore është një ngjarje e rëndësishme e muajit sepse hap një cikël të ri mbi gjërat që neve do të ndikojmë dhe do të realizojmë. Kemi datën 22 korrik, ku dielli hyn në shenjën e Luanit dhe energjia vazhdon ndikimin e vet dhe mundësinë e që do të kemi tani e tutje. Prandaj ka të bëjë shumë me ndryshime, ka të bëjë shumë
me vendime të mëdha që do të kemi tani e tutje. Kemi dhe hënën që ndikimi më i madh në datën 29 korrik, ku kemi një hënë të plot në ujor në ndikimin më të madh. Kjo hënë e plot ndodh përballë energjisë së luanit, ku shumë gjëra do të ndikojnë dhe jo vetëm kaq, por ka të bëjë dhe me një mundësi shumë të madhe në lidhje me takimet e punës ose të balancimeve të mëdha që do të ketë një ndikim shumë të madh, që do thotë unë dhe ne. Luani kërkon të shkëlqejë, ndërsa ujori kërkon liri, barazi dhe miqësi të përkohshme. Kjo hënë e plot mund të sjellë kulmin e marrëdhënieve të miqësisë dhe jo vetëm. Ajo që do të ndikojmë të prekurt nga kjo hënë e plot të rrjedhicit të parë shenjave fikse, luan, ujor, dem, akrep. Luan dhe ujori do të kenë një ndikim më të madh në këtë aspekt, por është diçka që kërkohet vëmendje në këtë aspekt. Në përgjithësi, korriku është muaji që ka dy pjesë të qarta. Pjesa e parë e kthen rrënjët e familja, kujtesa, ndryshimi dhe sqarimet, ndryshime të mëdha. Dhe kjo do të thotë ndikime shumë të mëdha, sepse ka ndikimin e mundësive dhe anës pozitive lidhje me karrierën. Kurse në anën tjetër, shenjat që ndikohen më fort gjatë këtij muaji janë Gaforia, Bricapi, Dashi dhe Peshorja, për shkak të hënës së re të Mërkurit në retrograd, Neptuni dhe Saturni në Dash. Po ashtu Luani, Ujori, Demi, Akrepi ndikohen fuqishëm në fund të muajit për shkak të Diellit dhe Jupiterit me Luanin dhe në hënës së plot në Ujor. Ndërsa binjakët Virgjeresha, Shigjetari, Peshqit ndjejnë tensionin dhe fillimin e muajit përmes lidhjeve Mars-Uran në binjak. Kjo do thotë një ndikim shumë i madh, sepse korriku i 2026-s nuk është muaji për të vepruar verbrisht. Është muaji për të kuptuar, për të pastruar dhe për të riorganizuar dhe pastaj për të dalë më të fortë nga ajo që kemi qenë. Ai fillon me pyetjen: çfarë më mban emocionalisht të sigurt? Dhe përfundon me pyetjen: si mund të shkëlqej pa humbur lidhjet me të tjerët? Pra ka një ndikim shumë të madh në këtë aspekt, që jo vetëm kaq, por është edhe një mundësi dhe një ndryshim shumë i madh që do të ketë me anën dhe pozicionimin e planeteve, ku gjërat janë mjaft fantastike dhe shumë pozitive mbi ndryshimet dhe ndikimet dhe marrjen e vendimeve të rëndësishme, sepse është pikërisht kjo periudhë, është pikërisht ky moment që na ndihmon mbi atë që neve kemi, mbi atë që neve kërkojmë dhe duam që gjërat t'i marrim shtruar dhe të arrijmë në finish për anën tonë. Prandaj kjo do thotë mundësi, kjo do thotë rëndësi mbi gjërat e mëdha që do të vinë tani e tutje. Por një nga ndryshimet më të mëdha që kanë të bëjnë është mënyra